Потім бу цг цгаї. Бу цгаї. Не пов. Și persoanele care nu au mai ajuns fac, că era cu cea și un bucurat. Și nu că ești și un dit. E cu toate nu că ești și un dit în momentul în care ești un foc așa dat cu tipuri, cu toate mos, sigur că ești așa de nimeni au știe de dorit să rămână cu bucurat. Foc că ești efectiv unde nu te bucură. E de inerse în posibilitia. Că punuar mi-a tu și mult vid, që ti kesh fituar pushimin. Ti ishte on place. Po, besoj që po. Kam studiuar dhe kam punuar. Mjaftueshëm sa tani me sipër pres që të takoj sërish familjen edhe të qetësohem larg zhurmës së Berlinit, larg streseve, po larg edhe përgjegjësive, pse jo. Është bukur që bëri larg mezi për të kthesh. Po gjithsesi më thënë faleminderit që ju podcast. Njëherë njerëz që të përshëndetje, ju që bëni këtë kuçi podcast, siç e dini në çdo episod tjetër, ky episod ka dalë për para në Patreon dhe ju e që përshifni nga platformat e tjera, ju ftoj që të bëni like, subscribe, komente dhe qërë dhe qefi juaj dhe në qoftë të se ju duke të arsyeshme dhe japonim në Patreon. Matilda, ma hamë nga se ti ke parë një pjesë të episodeve. Pa. Basi e të gjitha. Shumë. Shumë. Okej. Okay. Yeah. Dhe doja të mire thjesht pa kodo, me të një jo si një intervjist pune, ose jo si në orën 5 më zidit, më thëmë, të thjesht për të treguar pak, të më thëmë se kush është Matilda dhe qëfar bën. Nga të janës. Zagëm një ka fillimi. Zagëm një ka fillimi. Jo, në fakt në tjarisë është edhe nga fundi për shkuar të fillimi. Edhe kjo do t'ishte një... Do përkote më shumë përmëndje nga... Por e këndërtimit e historisë. Më gjitha të, po, unë jam Matilda, prej gati 4 vite studioj edhe punoj këtu në Berlin, vim nga qyteti Korçës, nga Parisi i vogël i Shqipërisë. Te Korçë. Po, me shumë denari e mbar këtë lloj identiteti kudo ku shkoj dhe kudo ku me këdo që flas, le të themi. Është ajo pjesa e trashëgimisë dhe identitetit që ty të përndjek kudo dhe pjesës së cilës ti kërkon të uandash edhe të tjerëve, edhe të bisedosh me të tjerë. Prej 4 vite studioj në Berlin, jam duke kryer doktoraturën, studim e doktorale tashmë, dhe gjithashtu jam angazhuar edhe profesionalisht në parlamentin gjerman. Ke studiuar, ke filluar shkollën këtu në Gjermani? Po, ke studiuar tashmë atë më thonë dhe... Kam përfunduar gjimnazin, me rezultate shumë të larta, me 2.0, më pas kam studiuar gjuhësi dhe letërsi në Tiranë, 2 vite, vitin e tretë kam bërë këtu në Berlin, me anë të një programi shkëmbimi, edhe të në kuadër të një projekti që ne kishim atëherë në departamentin e gjuhësisë për ndërtimin e një prej korpuseve më të rëndësishme për gjuhën tonë, të gjuhës shqipe, i pari i atij lloji. Dhe në pas më pëlqeu shumë kultura këtu edhe shikoj se unë person dhe rrau, se thonë më pëlqeu shumë kultura, më pëlqeu shumë. Po sepse unë kisha studiuar më parë dhe letërsi gjermane. Pavarësisht se gjithmonë në ëndrat e mia ishte që duhet të bëja një master në Angli, sepse dija dhe gjuhën shumë mirë. Megjithatë kjo ishte një pikë kthese në jetën time. Më pëlqeu shumë vendi edhe veçoritë e universitetit, e jetës universitare në përgjithësi, e autonomisë akademike në këtë mënyrë dhe vendosa që ta aplikoja edhe për master. Fitova një bursën e DAD-s. Kam ardhur, kam bërë studimet master në mes të pandemisë, kur gjithçka ishte mbyllur dhe më duhej të dëgjoja leksionet gjithkohës nga monitori i laptopit, po thuaj se pa as edhe një socializim, ashtu sikur se për gjithë njerëzit. Megjithatë, kjo ishte një vështirësi e shtuar në atë periudhë, për shkak se ti fillon studimet në një vend të ri, por edhe të duhet të përshtasësh mënyrën e jetesës, jo vetëm në çështjet akademike, por edhe në anët e tjera të jetës. Kështu që prandaj ishte një sfidë e shtuar. Ka dy lloj eksperiencash për nëse më ndërpres pak për pjesën e pandemisë, domethënë ka një grup njerëzish që kanë qenë zakonisht shumë keq, domethënë shija më keq se shumë që ndodhur jeta sociale po për flasim shumë për studimin dhe jetën akademike, domethënë një pjesë e mirë që kam shumë vështirë nuk zgjon dot gjë të bëj atë.
ka njerëz të tjerë pastaj punojnë që kanë lëvizuar. Sepse mua ai fleksibiliteti që më jepte ajo pjesa që okay, nuk kishte shumica aty që ishin që duhet ishte prapë në ato orë, domethënë të logohesh, po kishte disa të tjera që ishin kishte kontekst. Fleksibilitet. Dhe unë të gato që ishin materiali ngarkuar, do më që si mund të rëshifje në qëfar do në momenti të ditës apo të napo, do më thënë, atë do në shumë qyver farë, do më thënë, dhe të tjera, oke, si gjithë të më përpara, do më thënë, për ty, ka ishen me vështira, me thjesht, do më thënë? Nuk di ta them, por di që ja dola, sepse më ka pëlqyer si periudhë, për të vetme në arsye se kisha kohë mjaftueshëm për të marrë me gjërat të cilat unë vërtet doja të kushtoja kohën, themi. Masteri ishte i vështirë, materialet ishte plot, leksione, seminare që duhet ti ndiqe. Kjo pjesa e socializimit ishte ajo që më ngopte gjatë asaj periudhe, megjithatë koha kaloi shumë shpejt si për herë dhe mbylla studimet master, në përfundimit të studimeve master kam bërë edhe një internship në Oxford, në UK, sepse ishte pjesë integrale e masterit. Aty pastaj ka filluar të ndryshojë gjithçka sepse ishte edhe gati fundi i pandemisë. Ka qenë një periudhë super e bukur për mua. Jam kënaqur pafund, kam marrë eksperjenca shumë të bukura edhe atje në fushën e mësimit dhënies, por edhe në fushën e projekteve në bashkëpunim me universitetet evropiane. Më pas jam rikthyer, por gjatë gjithë kohës teksa unë bëja masterin e kisha shumë mirë të qartë idenë se doja me patjetër të vazhdoj studimet doktorale. Kisa akademike ka qenë gjithmonë pjesë. Doktorale në çfarë dhe? Doktoratura. Pra, të isha pjesë akademike. Gjaj idenë, do më thëmë, se për çfarë do të shkuar i doktoratura? Gjëtë asa periudhe, në fakt, ndodhi fatkesisht edhe lufta e Rusisë ndaj invazioni rus ndaj Ukrainës dhe ishte një sfond to kjo pasaj për të krahasuar edhe për të analizuar diskursin mediatik të vendeve të ndryshme rreth këtij fenomeni. Kështu që gjeta një profesor, bisedova gjatë përsa i përket pra propozimit se çfarë do të merrja si temë. Kam përpunuar temën gati 20 pagje propozim, pra ekspoze, dhe më pas kam aplikuar edhe për një bursë, gjithë të bursa e Konrad Adenauer. Harda dhe nga u shtiftun, gjëgjë shkoj perfekt, e fitova bursën dhe fillova studimet doktorale. Analizës, këtë diskursit, kisha një farë eksperiencë, kisha dhe një dëshirë kështu të përhershme për të marrë me ndërve primin e gjuhës, pra të diskursit, edhe të politikës. Të veshën se gjuha një nga mjetet më fuqishme, për të mos të një mjetet më fuqishëm që njeriu dhe për shumë të versionin e gjithë. Që mund të përdor qof në avantaj, por shumë herë edhe në disavantaj, me një fuqit jashtë zakonshme, është shumë interesante për të analizuar, për psiko dhe për të krahasuar praktikat të ndryshme, ose paradigmat të ndryshme qasjeje, qof në fushën mediatike, apo në fushën politike, dhe të fenomeneve të caktuar të cilat në shqipojnë. Kam patur një eksperiencë edhe temën e masrë dhe kam shkruar për mënyrën se si pandemia e COVID-19 u kuptua edhe se si u menaxhua në Britaninë e Madhe, duke analizuar diskursin politik të Boris Johnson edhe të dy prej gazetave më të njohura në atje. Dhe pastaj e vijova këtë metodologji, por duke e aplikuar në një teren tjetër dhe në një fenomen tjetër, siç ishte invazioni rus ndaj Ukrainës. Dhe jam duke kushtuar. Si për shkak? Mirë, edhe për çka dhe që e dim, pa të nërë që studimet doktorale është një proces shumë dinamik, është një proces i cili ty dhe dytë kohës të përbalë me sfida, që në fillim, në kryet e njërës ti nuk e kështë menduar por se do të dinin gjatë rrugës, por kjo është kërkimi shkencorë në fundë fundit, është ajo ideja e kërkimit ndaj të panjohurës. Ty duket sikur e ke kuptuar diçka, por në fakt sa më shumë lexon dhe sa më shumë kërkime apo literatura të ndryshme krahason, kupton që në fakt duhet të lexosh akoma më shumë për të parë se ku janë mungesat, çfarë duhet të bësh, për të cilën në fund fundit diçka të re, atë të cilën të tjerët nuk e kanë
Ndoshta e kanë thënë në mënyrë tjetër, por ty duhet ta sjellësh këtë me një qasje tjetër inovatore. Për një pyetje, domethënë në qoftë se para do kishin një brez të ri ose le të themi diku një person pasional, ndër bacelorët apo pas masës, domethënë është unë e përmend me çdo njerëz që ka qenë pas kurse aty apo domethënë në mënyrën e këshillimit dhe të zgjedhjes së bën njerëz. Për çfarë duhet të zgjidhë një njerëz të vazhdojë, një vajzë apo një djalë i ri që mbaron, le të themi bacelorin masërin dhe është në dyshje. Çfarë arsye duhet të ketë njeriu? Nuk do i vendosin nga pak, nuk ka thënë, po që... Shiko, kjo varet plotësisht nga rrethana personale të individit, mënyra se si e para është rritur, dhe e dyta se çfarë interesa është të themi, e kanë shoqëruar këtë individ në faza të ndryshme të jetës, kur ka qenë fëmijë, kur ka qenë gjatë shkollës së mesme, kur pastaj pas ka bërë universitetin. Me gjitha të, ajo të qërë në mëmbisoja unë, dhe që gjithë njerëmi duhet a këtë përësysh, është një lojë pyetje që ne duhet a bëjmë gjithmonë e vejën të në fazat të ndryshme të jetës. Kush jam unë, pa ditër që nuk ka një përgjigje shtëruese, sepse ti e ndërton identitetin në mënyrë të vazhdueshme, ndoshta ti mund t'jesh ai që sot ja ai që nuk e qenë deri dje, dhe ai që nuk je akoma në të ardhmen. Dhe kjo është një cikël i vazhdueshëm, krejtësisht normal, por ajo që shka nuk duhet të mungoj dhe që duhet të mbetet konstante, mendoj unë, është pyetja se çfarë më përmbush? Dhe ëndra ime, teksa isha në auditorët të Universitetit në Tiranë, por edhe kështu, gati një lloj ëndre cila ka qenë që në vogëli, me 2-3 vokacionet të brëndshme që më kam pasur, e gjënë kjo pjesa e diplomacisë dhe akademisë. Pra rëgoja gjithë kohës që të isha ndërveprim të vazhdueshëm, të pa ndërprerë me audiencën, për të shkëmbyer ide, për të shkëmbyer pra biseduar, dhe për të rrahur ide në një farë mënyrë. Pra akademinë e kam pasur, e kam konsideruar si pjesën të më dhe kam parë vetë në auditor që gjithë kohës, nuk është të situash ti e di se çfarë kërkon të bësh. Ose edhe fundatisht se kjo asnjëherë nuk përfundon. Por ti shmosh në një fazë të caktuar të kesh një lloj ideje të kristalizuar të asaj se çfarë ti mund të përmbush. Është gjatë edhe interesante kjo sepse pjesa dërmuese, fatkeqësisht pjesa dërmuese e persona ose individ me njëtë, qytetarëve, shtetasve të tjerë, nuk është se drejt për drejtë din në fakt se çfarë duan apo se çfarë. Dhe nuk kanë pse ta din, sepse thash e thash në fillim atë si parë thënie që është proces i vazhdueshëm që sepse është e frikshme nëse ti e di çfarë do. Ndonjëherë. Okej. Okay. Po thosh që ti ndonjëherë edhe rregullsia e tepërt nuk të ndihmon. Ose idetë krejtësisht të qarta nuk të ndihmojnë. Ti mund ta di, mund të duket sikur e di se çfarë do, derisa përballesh me një realitet dhe kupton se në fakt është tërësisht e kundërta. Prandaj për mua eksperjenca edhe të qenit aty prezent, përballë eksperiencës, përballë përvojës, përballë njerëzve, për shkëmbimi i ideve, është ajo që kërkon, është ajo që të plotëson portretin, për të kuptuar ndoshta edhe për të hedhur poshtë një ide që ti ke pasur paraprakisht, që ti do të mund ta kesh thënë që kjo gjë bën për ty, por në fakt kupton që nuk bën për ty. Ideja është tek kurthi që ngrej jetën, sepse unë jam gjithë kohës me ty në këtë përshkrim. Domethënë ideja është sepse personat mbasi kalojnë një periudhë të jetës, domethënë fillojnë probleme që nuk kanë më tepër gjë secili në mënyra të veta, domethënë gjë secili ka gjëra të tij. Por ideja është se kur futet në një farë lloj rutine, në një farë lloj formule, persona që mund të kemi pasur potencial jashtë domosdoshmë shumë më që edhe vetë, në shumicën e rasteve edhe vetë dinë që mund të kishim bërë diçka më shumë. Vjen në një moment të më thënë që sikur i fiket ajo flaka e brendshme, ngeli vend në mëroa dhe as të ndërmarrën hapa. Po kjo pastaj varet edhe nga rrethanat në të cilat ndodhesh dhe realiteti ku je, se sa motivues është. Se sa motivues janë njerëzit që të rrethojnë, edhe se sa mundësi ke që të ndërtosh një dialog konstruktiv me ta. Dhe kjo është arsyeja pse unë ika nga Shqipëria, për të marrë një eksperiencë, për të marrë një përvojë tjetër, për të përballur me një realitet tjetër, me një lloj paradigme tjetër, mënyre
të jetuar një mënyrë të menduar një mentalitet tjetër. Dhe prandaj tash është e rëndësishme për ta bërë këtë lloj dallimi dhe këtë lloj krahasimi edhe me botë të tjera. Sepse vetëm shkruti mund ta kuptosh nëse funksionon për ty, nëse ideja që ke pasur kur ke qenë i vogël, nëse ëndrat që ke pasur kur ke qenë ose i e vogël janë ato të cilat i vërtet i do ose jo. Çfarë ka qenë gjëra që kanë shqetësuar më shumë në Shqipëri pra që po të le të flasim vetëm për pjesën e fundit para se të vijë. Çfarë ka qenë problematika, do të them, përveç dëshirës për të njohur diçka tjetër që mamën e ka gjithë secili, por sa janë shtyrë shumë çështje mundësisë të aftësisht. Por çfarë ka qenë gjëra që kanë bërë të sinë shkolla apo për sa të që mendoj që ishte një arsye akoma më shumë për të larguar. Si ku do ka plët probleme, edhe unë nuk do rritë të përmend gjithë problemet që ka Shqipëria sot, sepse kjo do kërkon të ndoshta një minuta shumë të gjatë për të analizuar nga mënyrat të ndryshme, ose nga qasit të ndryshme politike, ekonomike, sociale, kulturore, gjitha problematikat që qeveria shqiptare sot për fat keq përballet, qoftë për arsye historike, a qoftë për edhe arsye të një mungese të një traditë demokratike në vendin tonë, që për arsye të një mungese të vullnetit nga ana e politikanëve për të sjellë një ndryshim edhe për të dëgjuar më shumë atë se çka qytetarët apo grupet e interesit, siç janë edhe studentët, kërkojnë që të ndryshojnë vendin e tyre. Megjithatë, ajo se çka do ta përmbledh, ajo çka më ka shqetësuar mua është një lloj mungese sinqeritetit, e cila vihet re në struktura të ndryshme të shoqërisë, qoftë në nga pikpamja institucionale, qoftë edhe nga pikpamja e marrëdhënieve me njëri tjetrin. Nuk po them se nuk ka njerëz të sinqertë të ndershëm, padyshim që ka plot. Po them që në mënyrë strukturale, mënyra e ndërveprimit institucion njëri apo dhe mes institucion është një lloj mënyre e pasinqertë që pastaj krijon problematika në shumë rrafshë. Më shimi të kë sinceriteti ose jo, ose ma me se je në dinje debatet ose le themi që është i sfund përsa i përket plagjaturave të doktorave shqiptarë, duke e filluar me dekan, profesor e tjere, tjere. Qfar shiet, është diska që e ke ditur shumë për parën, dhe dani do një dhe për ne popullin e thjesht të më të që nuk kemi të përfshirë, apo ishte dhe për një diska e rejtë, më të kur doli sipër. Nuk e dija që ekzistonte, megjithatë raste tek e tuk i kam ditur, sepse mjafton që ti të përballesh me realitetin aty dhe ndoshta mund të shkojë ndërmend se si persona të caktuar mund të kenë arritur të kenë marrë një titull, kur në fakt nuk e justifikon atë. Megjithatë mua nuk më lejnë shihet mirë të them të drejtën, ashtu sikur se edhe ty. Dhe si një njerëz që sa mund ti e vetë doktorante. Po, dhe si një që e kupton shumë mirë rëndësinë që ka procesi, i gjithë procesi i kërkimit shkencor, cili padyshim që duhet të jetë një për mendimin tim duhet të jetë një proces i shenjtë për sa kohë ti ke zgjedhur ta bësh këtë gjë. Nuk të ka detyruar askush. Pra askush nuk do të detyrohet, nuk është arsimi detyrues, më shumë sikur se gjithë duhet të shkojnë në kopësht apo në shkollë në vjeqarë, anë në gjimnas, por ti e zgjedhë këtë, dhe unë mendoj që nëse i futesh kësaj rrugë, duhet ta përfundosh në mënyrë të sinqertë. Dhe kjo është në mënyrë, pra duke i përmbajtur të gjitha kërkesave dhe ta asaj mënyrë qasje korekte, ashtu si kurse në vëndet të tjera europiane. Normalisht është jo. Unë mendoj se shembuj të tillë sistemi shqiptar, sistemi shkollor shqiptar ka vuajtur domethënë ndër vite si nga mungesa e fondeve të investimeve dhe punë që janë pothuajse normale për bakterin fatkeqësisht si ashtu. Por dhe nga mungesa e stafeve të kualifikuar, nga mungesa e infrastrukturës, nga mungesa e shembujve të suksesshëm në jetë, që është diçka shumë e madhe, do të thotë që shikon një person që ka studiuar karrierë të diçka dhe nëpërmjet kësaj ka krijuar një ose ka arritur një gjë e vet. Dhe për mendimin tim kjo ishte një goditje groposëse.
që të një titull doktoraturë, domethënë apo çfarë lloj titulli të tij të provohet në të lloj mënyre, domethënë sepse edhe ato batutat apo anekdotat që thoshën për para, mos e ka marrë me lek, apo nuk e qëndër shkollën, në më të se ti e mërë me mund, a ti e mërë me lek, një të dy dhe një një vend, pësaj, e deprimoj një prej të një. Nuk kanë më asë dëshirë, po nuk kanë më besim, që ky sistem do i qojë diku, në qofë se një person i tip që është shkelje fragrante, o nuk e di se qëfar të dënimi, mund të të mamë, nëse duhet të ketë, ka instanca që merë të punë, por që... Deri në revokimin e titullit, deri në heqjen e titullit pastaj. Ashtu sikur se ka ndodhur ka raste plot edhe në Europë ku ministra apo Po kryeministra janë kapur me pas shumë viteve u pra është konstatuar se doktoratura e tyre mund të përmbajë pjesë plagjature dhe u është kërkuar revokimi pra heqja e titullit dhe ata janë treshur mbrapsht, kanë thënë më fal, kërkojnë ndjesë, unë po le vendin e punës. Të detyrës publike dhe po të rishën prapë. Në bëjë që në Shqipëri kjo nuk ndodhë, nuk ndodhë, sepse... Një që që bëmë shumë mirë, Matilda, se ti e se e të sekë buku që dhe kanë dëshime për pjesërish për legjaturë. Këta persona që i kanë zirë të allan muka që i përshëndesim, e kishin kapi peris në një po. Nuk kishin asë një fjali nga vekëtëturë. Është të shpërrim. Është të është shpërim, tjetër shumë tjetër që një ndonë. Po, tjetër shumë një që është mund sirë shumë pasoja negative, më që ka të ajo që bën diferencën dhe që për ndimin tim është pasoja më negative e mëshme, është shembulli që kërkon që jepe të këtë Brezili. Dhe me shemb, me këtë loj shembulli vritet shpresa, vritet besimi se në fakt në Shqipëri, në vëndin tonë, gjërat mund të funksionojnë një ditë. Unë kam ende të shpresë, ndoshta jam idealiste. Tani që jam duke u përfshirë edhe në politikë, edhe jam pjesë një strukture të zemës së demokracisë gjermane, siç është parlamenti gjerman dhe i shoh gjërat nga afër se si funksionojnë, se me sa përgjegjshmëri edhe sa korrektësi dhe se si bëhen të gjitha proceset politike, e kuptoj shumë një, se sa i rëndësishëm është sjellja korrekte me njëri tjetrin, por edhe shembulli që përcjellet. Për të kuptuar një mentalitet të ri, ose për të ofruar një mentalitet të ri, të mënyrës se si mund të kryen detyrat në mënyrë shumë, shumë të mirë, edhe për të parë, për të dhënë besim brezit të ri se shikoj gjërat mund të bëhen. Më mendoj se ne si shoqëri përgjithsisht duke u nisur nga ato probleme që ti preke në fillim fare, si nga mungesa e demokracisë ndër vite e tjera e tjera, mendoj se Shqipëria nga një herë në një mënyrë kartuneske duhet edhe kështu një lloj predikimi biblik që ti bëhe popullatës, sidomos të rinjve që puna e sjellshme e pastër, pa gabime dhe pa edhe një qafë shpërblet. Më mendoj se ne kemi busullën komplet në çorientuar në këtë pjesë, do të thënë, dhe çdo lloj individi në çdo lloj fushë, se më bukur është ndodhet në një dyqan kur jeton burek, ndodhet edhe në ministri, e njëjta gjë thjesht në skala të ndryshme. E pa që është strukturale. Dhe kur është strukturale, thotë që prek të gjitha halkat e sistemit. Pra ne nuk po themi që diku ka njerëz më të mirë se diku tjetër, ne po themi që njerëzit mund të jenë shumë të mirë, por fakti që një pjesë e sistemit, dhe sistemi në një farë mënyrë nuk funksionon si duhet, do të thotë që edhe ti, nëse do bësh pjesë e këtij sistemi, ose do asimilohesh, pra do bëhesh njësh, ose do dalësh jashtë. Nuk do futesh dot. Po si sot vjen si rushi rushin e piqet ose kalbe në rast. Të kthehemi prapë prapë në përgjithë mund të stavu si arrite të rëndë të punës të akumë. Më trego paga të pjesën e përvjes në fillim që si... Po, fillim ishtë në vitin e kaluar kam kryer një praktikë në kuadrë të një programi, i cili është një program jashtëzakonisht i mirë, u ofrohet nga Parlamenti Gjerman dhe u ofron mundësi nga një 90 personave nga gjithë bota për të kryer një praktikë dhe për të marrë një eksperiencë parlamentare ose politike
në zemër të demokracisë gjermane, pa flankun e shtetit gjerman. Në Shqipëria, unë kam aplikuar themi për vendin tim. Është një program i cili orienton më tepër këto vendet e Evropës qendrore, edhe jugrindore. Për të ndërmë mundësin dhe për të parë që si këto procese demokratike funksionon në një areal tjetër. Yeah, happy, në një areal tjetër geografik, por jemi të maqë, edhe në një areal tjetër kulturor politik. Kam kryer praktikën për gati 3-4 muaj, ka qenë një praktik e jashtëzakonshme, jo vetëm për sa i përket atyre se çfarë ti mëson, sepse ka qenë një praktikë e ngjeshur jo vetëm me leksione, me seminare, për të kuptuar më shumë rreth historisë gjermane, për të kuptuar strukturat politike. Dhe më pas dhe për të takuar njerëz të ndryshëm dhe për të bërë këto krahasime, ato që ne i bëjmë përmes kulturave apo përmes krahasime mes kulturave apo krahasime mes sistemeve të ndryshme politike. Edhe me bursantët e tjerës, që këtë 1990 të rinjë nga gjithë bota. Dhe në të sesi ishte shumë i ashtë dhe po pas të mbërdimit të praktikës, kam arë një ofertë punë dhe kam... Kam ishte ofertë punë në sinë të ofertës? Unë ishte një... Pra, oferta ishte, le të themi, në kuadër të kompetencave që unë bulloja edhe paraprakisht, dhe për mua ishte interesante, sepse më duhet të isha përgjese për Europën jugrindore, më saktë për vendet e Ballkanit perëndimor dhe për perspektivën europiane që kanë këto vende dhe Shqipëria gjithashtu. Pra si shkrepunkt Shqipëria. Po, me në cilin fraksion? Unë jam e angazhuar pranë fraksionit të CDO-s. CDO-s përgjita të së dëni është qendra e djatë. Po, qendra e djatë. Ishte mundësia e rastit, apo është edhe diçka që ideologikisht të interesante që më përpara se sa të filloj praktikën në Bundestag, flasë për drejtimin politikë? Ka qenë zgjedhja ime në fakt, kur kam plotësuar formularin e pra kur kam aplikuar, duhet të vendosje 2-3 dëshira që ti, pas parti dëshira që ti i doje të punoje. Dhe për mua ka qenë zgjedhja e parë CDO dhe pjesa e, sepse parlamenti gjerman, ashtu si kushtet gjitha parlamentet, funksionon mbi bazën e komisioneve të ndryshme. Pra komisioni mbi Europën, komisioni mbi familje, komisioni mbi çështjet sociale, komisioni mbi çështjet ekonomike. Dhe dyzjetet e mija kanë qenë CDO-ja dhe Komisioni për Çështjet Europiane. Kështu që i kisha ide të qarta se ku çfarë doja të bëja. Dhe që gjithë të dyja pra le të themi që u plotësua sepse isha pra u vendosa pranë partisë së CDO-s dhe pra u kam bërë praktikën klasin. Dhe jam kanë qenë angazhuar pranë komisionit ose Ausschussit, që kanë në gjermanisht, të Europës, për çështjet me Europën. Sepse gjithmonë kam pasur një orientim kështu edhe kur kam bërë masterin për British Studies, ku kam studuar për sistemet ligjore të Britanisë në krahasim gjithmonë me Bashkimin Evropian. Dhe kam pasur një interes të vazhdueshëm ndaj bashkimit të strukturave të Bashkimit Evropian, por pastaj për ta lindur edhe me Shqipërinë, për ta analizuar perspektivën e Shqipërisë më afër, le të themi, dhe më konkretisht. Meqenëse mund të kemi edhe informacion të brendshëm në dallim si duket klima pra ashtu sepse ata që mund të kenë ndjekur kohë të fundit edhe zhvillimet politike tashmë sidomos ose si se prezentoi unë është sigurt që do të bëhet zgjedhjet e tjera vjen në pushtet edhe kjo është le të themi 99% e sigurt është zhbizozi unë duhet të lloto nuk ka asnjë problem por dini që nuk i bën mirë si është klima. Edhe nuk më intereson, me thënë të rritën shumë për Europën, se si që është tani, më shumë për pjesën e ekspansionit dhe afrimit të ashtu gjojtë rrë Balbani për endimor, ose Shqipërisë, më Shqipërisë, dhe Bosis, që bëjën të tre të fundë dhe më që vëlluaj. Si duke? Sepse Mali Zi dhe
Serbia ka një kohë më të gjatë negociatë. Se, është më lezi dhe Serbia, më më shumë cifre. Jo, janë e një kohë të cilat kanë një, pra janë ato të cilat janë të avancuar në rrugën pra drejt negociatë në bashkimit Europian. Më pas, grupi dytë të shpytimi që 6 vendet e bashkimit Europian si pas gjitha raporteve të komisionit, por edhe të bunë raporteve që dalin nga Bundestagu, dahen në tre grupe. Para grupi parë i përket Malit të Zi dhe Serbis, grupi dytë është Shqipëria, vendim dhe Maqedonia e Veriut, të cilat gjithmonë trajtohen së bashku. Dhe mund të ndodhë që problemet e njërës të pengojnë dhe perspektivën e tjetrës, dhe që për mendimin tim kjo është një metodologji e gabuar për mendimin tim, mënyrë se si Këtë një alloj sensi, dhe më thëmë, kemë një informacion që pëse është bërë një mënyrë e tilë që është paket që mund që loj, dhe më thënë që është Maqedonia, po mund të ishte Turqia, mund të ishte Bosnia, mund të ishte një shtetë që ishte akoma më shumë problematikë, dhe më thënë. Që ti nisi që përri nuk se ke që farë bërë. Në që se të tragonë si dy entitetet, dhe më thënë, të ndryshme politike, por që fatin ja lirë detyrimisht me njërë, se nuk është se ka në një... Jo, pa ditër që ato të trajtojnë veç mas, por le të themi nga pikpamja e avancimit, pra e zhvillimit në reformat të ndryshme, në fushat të ndryshme të jetës, trajtojnë së bashku për saj përket një loj gjashmërie, le të themi që mund të kemë. Pra grupi dytë është Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, dhe grupi tretë është Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova. Kështu që ne kemi një rrugë shumë gjatë për të bërë përpara. Pse? Konkretisht. Sepse, shiko, ta bëj pyetjen pse dhe dua të që ka që thjesht me një fjalë tekë, sepse një pjesë shumë e madhe, do të thënë, e qytetarë, shqiptarë, ndonjëherë me të drejtë, ndonjëherë pa të drejtë, do të thënë, ndonjëherë shumë e madhe, po ne këtë e bëm, këtë e bëm. Po këtë e kaluam. Okej, okay, kemi të problemet e tjera, po X shtetë para 20 vite shkurë shkurë, kështë e bëm më shumë probleme. Shiko, ne në fakt nuk kemi bërë asgjë për sa i përket, sepse çështja e ka është çështja e kapitujve tani që duhet hapur dhe përshtatja e kapitujve janë gati janë shumë kapitujt që duhen përshtatur me legjislacionin evropian. Kjo është çështja më e vështirë. Dhe grupi parë i kapitujve që duhet hapur dhe që është më domosdoshëm është ai i cili quhet fundamentals, pra gjërat më thelbësore. Dhe këto aspekte më thelbësore janë ato dhe më të vështira për të arritur nga një shtet. Këto kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës, me çështjet e korrupsionit, dhe këtu nuk flasim për korrupsion të individëve të caktuar, por po flasim për çështjet e korrupsionit, ai që quhet në politikë korrupsion endemik. Pra i qarqeve së larta, pra në nivel shtetëror. Mm. Po se kemi vërtet një moment, nuk ne jemi si një, e ke parasysh se ato fletë që janë smurë nuk vënë këto fare. Dua vetë se jam. Po mendoj se në këtë gjendje është gjithë populli shqiptar, do të thotë që di që është korruptuar, por nuk do që të vëhet. Po. Dhe pra ka shumë probleme, të cilat kanë të bëjnë me në themel të gjitha këto aspekte i përkasin dhe i përgjigjen pyetjes së cilësisë së demokracisë dhe të shëndetit së drejtës. Kështu që prandaj them, në fushën kulturore, në fushën e universiteteve, për shembull, ndoshta mund të jenë pak më të thjeshta për të përshtatur, me anën e të programeve të ndryshme, megjithatë, ato të cilat ne duhet të mbulmojmë për të bërë detyrat e shtëpisë, janë ato çështjet e çështjet thelbësore, që duhen përshtatur dhe në një farë mënyrë duhet arritur niveli i duhur për të treguar familjes së madhe europiane që dhe ne mund të bëjmë një mund të kemi një organizim shtetit të tillë që ti përngjas sa do pak. Mhm. Atyre të demokracisë evropiane. Po si ta bëjmë? Po se është për një individ në shpjegim vërtet edhe pak abstrakt, domethënë sepse në çështë ti nuk ke shumë kohë të bësh një kërkim, domethënë se si funksionojnë gjërat e çfarë na kërkohet ne dhe çfarë ne kemi dhënë apo çfarë duhet jashtë në këtë rast ti përmendë. Ta shikojnë një individ, shikojnë perandorin që del në foto me filarin, me fisteku, më falë, me presidentin e një shtetje për një tjetër, e duke që nga po këta e duan të duke, ne s'po bëpim në që gabim. Po, ka një perceptim tjetër, dhe më thëmë, ideja është, ka shumë perceptima,
Pra, është perceptimi i popullit, është perceptimi i partisë në pushtet, i qeverisë, është perceptimi i profitës nga ana tjetër, është edhe perceptimi ndër kombëtarëve. Jo domosdoshmërisht gjitha këto pikë gështrime mund të takohen. Edhe themi që siç e shef një palë mund ta shohë edhe pala tjetër. Dhe këtu qëndron çështja e vështirë, por këtu qëndron edhe e bukur, mendoj unë, e përballjes së këtyre pikë gështrimeve, sepse vetëm kështu mundet që të ketë dialog. Për të kuptuar se ku qëndron problemi. Në momentin që ti si popull, pra si kategori e caktuar sociale, të shqetëson diçka, do thotë që ti e sheh këtë gjë, diku që qeveria nuk e sheh. Ti ja kërkon qeverisë, pra e ngre si problem, qoftë në formën e lëvizjeve të ndryshme qytetare apo në formën e shoqërisë civile, për t'ja përplasur qeverisë në fytyrë dhe për të thënë që shiko, kjo është një aspekt i cili nuk shkon për ne duam, siç që dhe protesta e studentëve në vitin 2019, kam qenë pjesë saj. Ishte përpara se unë të vija në Gjermani. Ishin ditët e fundit të mia në Shqipëri në atë periudhë. Pra le të themi që e gjithë kjo përplasje e pikë vështimeve, ndërkohë Shqipëria mund të thotë që u shikoi, nuk e shikoi këtë problem. Ku është? Dhe prandaj duhet një zë i fortë, i qëndrueshëm, por edhe koherent, do thosha unë, nga ana e grupeve të tjera, për të treguar se për të identifikuar së pari problemin, e para, shumë e rëndësishme të identifikosh problemin, siç bën studentët, duke parashtruar të gjitha pikat të cilat ishin shqetësuese. E dyta për të ulur në rastin më të mirë në dialog me qeverinë apo me palët e interesit, dhe për të diskutuar në konstruktive, cila mund të jenë zgjidhjet potenciale në mënyrë që kërkesa të përmbushen, dhe në mënyrë për E të di që rregullojmë që demokracia funksionon, sepse demokracia është e popullit, pra është vullneti i popullit për popullin, teorikisht. normalisht, flasim një mund të rri. Teori. Një merak që unë kam në këtë pjesë të më thënë, është disbalanca e fuqisë, eksperiencës dhe kapacitetit. Si me studentët do atëherë, por edhe studentët e mjekësisë para disa kohë, është të më thënë, ti ke një grup që, së në mos të fillim e të tyre, dim njerëzë në një shumë një të shodur. E vjen e ka shumë qarë të, dhe duham të gjatë, dhe në mos të bane diploma, e shumë e thjeshtë. Mëse fillon një të mërë të borë për të cilë. Pasaj, si me studentët atëherë dhe tani, dërgoj një loj komisioni, që një kryeministra apo një drejtor, një ministër, një drejtor apo diçka tjetër, të më thënë me 2-3 kushtetarë, të cilët janë me letra formulare për të këto bëja ata, të më thënë dhe gjenën përballë studentëve, të më thënë që thjesht ajo rruga që do i duke në fillim shumë e thjesht nga aja të bëja që protesto, vazhdo të protestosh të arrinë qëllimin që të arrish atë, dhe në momentin që le të themi kjo e mira demokratike e të ulurit në një bisedë të kryer një bashkëbisedim konstruktiv, në fakt i zgjat rrugën që duke e drejt, pa rëndësi ka nisë drejt apo jo, e bën të duket si ato lugina e lumeve, domethënë që thjesht vazhdon edhe me sa kam parë edhe nga Dea Guri që shpeshherë poston nga studentët akoma. Akoma për ngjitje të tilla, domethënë po ndodhet ajo diçka, unë nuk kuptoj shumë qartë sepse nuk jam as në brendësi, por që nga një palë tre që vjet jam unë për aksion, kem as Kështë ajti përstrimi që po thosham. As student mjekësie, as pjesëtari Parti Socialistë, dhe më thënë, duke që të është kë underdogu, që gjithë e ka qefë, se të njëri që është shëndezë me nësishtë e ka qefë ato, që është komplet pa krah, në krahasim me atë lloj sistemi, domethënë që është oktapon 360 gradë. Shumë vërtet, bie plotësisht dakord me ty. Megjithatë të fillosh të protestosh edhe të jesh pjesë e një aksioni të caktuar, nuk do të thotë që do të kesh sukses në fund. Dhe ti nuk duhet të nisesh me këtë lloj premise. Ja, po shumë bukur të kesh, po. Nuk, por prose, do e ta provosh. Por është vërtetë unë thënë gjithë kohës, më thënë, shiko, nuk të detyrohet asnjëri, as natyra, as zoti, as gjë nuk të detyrohet ti që herën e parë që provon diçka, po varësisht se çfarë është. Nuk ka rëndësi, edhe të kulushin gozhd në mur për të vënë një kornizë. Nuk të ka universi asnjë detyrim që të funksionojë herën e parë. Pikërisht.
Po mua më thonë Leon ti e fut kod, sepse ti ke ikur, por që ti e larë, ti e ke në të rëzi, ti, po të, ajde këtu ti provoje sa keq është këtu, edhe pasaj. Unë do thosha që është keq, unë përpilim gjithmonë ta kem ta mbaj të sensin e idealizmit në fakt. Edhe të them që shiko, gjërat edhe në Shqipëri mund të funksionojnë. Tani do thua ti, ha, ktheu, siç më thon. Ha, do të ktheu ti dhe bëj gjërat të funksionojnë. Por nuk mund të jetë kurse si dhe atë si, vetëm vullneti i një personi e i cili duhet të ndryshoj gjërat. Sepse nuk funksionon kështu, vetëm në ndonjë botë ideale mund të kisha një shkop magjik, mund edhe të ti bëja gjërat të funksionojnë aty. Ajo që qarë duha të themë unë, është që pavarësisht rrethanave ku ndodhesh, sa do të vështira të jenë ato, sërish një individ i cili ka një jo ideal në formë më idealistike kantiane të mundshme, por një ide për të angazhuar në mënyrë civile, në mënyrë vullnetar, në vendin e vetë, por duheshin edhe jashtë, kështu si që mine, mund ta bëj këtë gjë, pavarësisht e banave. Dhe ti mund të ndalon, ashtu si kurse ti e duke bërë të seri podcaste, që për mendimin tim është një gjë shumë e bukur. Dhe të regon se, në fakt, rinia, të rinë sot, nuk janë vetëm të orientuar në ato mënyra konvencionale dhe të fituarit të ardhurave, pra duke thjesht punë dhe socializim, por në fakt ka edhe mënyra shumë inovatore, ka mënyra shumë inteligjente, ka mënyra shumë interesante nga pikpamja e përmbajtjes, por edhe e formës, siç është edhe podcasti, për të dhënë një mesazh, për të transmetuar në një farë mënyrë një mesazh në një formë tjetër, edhe tek ata të cilët na ndjekin. Prandaj unë nuk heq dorë asnjëherë nga ideja që edhe në Shqipëri po thjesht ti mund t'ja dalësh, të sjellësh një frymë të re. Pastaj është ideja që okay, sistemi nuk mund të ndodhë që gjërat të shkojnë keq, mund të asimilohen shumë kollaj, nuk ndoshta mund të mos marrësh atë që meriton, po ndoshta edhe mund ta marrësh. Si dihet, si janë. Asnjëri nuk i dihet, si nuk i dihet, prandaj duhet të ruajmë sensin e optimizmit, kudo që jesh. Ne nuk na i ka shkruar dikush këto tapetin e kuqit e kemi ecur. Ma di nuk të thosha që... Ta shumë të vështirë për ta... Ma di unë të thosha që ne kemi pasur më të vështirë akoma për të orientuar, për gjithë busullën, në një shoqëri që nga pikpama kulturore është shumë e ndryshme nga ajo. Unë nuk mundohem të pjesën do të thonë të përshështirë, dhe unë mundohem të shmanë gjithmonë. E ke unë? Gjithmonë njërë do të thonë që jo pjaku shikos të... Ose shte anë po të shkë, mund të rikëthesh. Edhe mund duhet të zeroj, po me që po ishën të kë njësë në aktivizmë, ideologjia dhe të besuarit në mënyrë konstante për një kohë gjatë. Koherente, unë e thash fjalën koherente dhe doja ta nënvizdoja. Të jesh koherent, jo vetëm në ide, po të jesh koherent edhe në aksion, pra në veprim. Si të duket lëvizja duat vetoj 2025 që kemi përshmiso me Arailu nga Arbrin edhe të tjerë që i përshëndesim që. Shumë mirë, është një shenjë shumë mirë për të bërë atë ndryshim që ne gjithë duam. Është një drejtë e cila na takon. Ashtu sikur se kanë të gjitha vendet e tjera europiane, por që e ofron të vendet e tjera europiane për shëndetin e vet, kudo po kudo. Çka të parë se diçka. Në çdo lloj gjëje ndryshme të jetës, domethënë deri më sot po ta vjen vare, duhet të bëjmë të gjësia, si thuhet, si perceptohet në masë. Duhet të bëjmë të gjësia Italia, Franca e ka kështu, Gjermania e ka bërë të gjënë të lëndë njërë dhe i funksionon shumë mirë. Është shumë ndarë shoqëria shqiptare që një pjesë e madhe personave, përse për pjesë të drejtë në votës e emigrantëve, shumë duhet mua se si e ka Gjermania, apo Italia, apo Franca, me juve nuk jeni këtu, nuk jetoni këtu, nuk keni adha tona, nuk paguani taksa, dhe gjitha këto wishy washy të më të që qarkullojnë ko që janë pa vërtet nuk ka asë në përthame gjithësësi. Unë kam vërë një që ne vetë nga liqë, nga ajri, jemi alkimist. Alkimist për të krijuar një lloj arsyetimi nga asë. Kuto, e merë se që merë të gjithë që në ardhë, në fundë, nga asë në gjithë, mund të nëzirë një arsyetim që pse
kësaj herë dhe kësaj herë vetëm herë izoluar të gjithë shembujt që ne kemi modele e ka gabim dhe për herë të parë ne kemi stat si që kemi. Unë nuk do rita krasoj me vëndin e tjera fare, unë di thjesht them që vota është e drita më bazë kushtetuese që ne si shtetet shqiptar, për derisa ne jemi shtetet shqiptar. Ne jemi ende shtetet shqiptar, kështu që kjo nuk për mua nuk ka se dhe një diskutim, po ose jo. E drita e votës është e drita më naturale, më kushtetuese, që ne si qytetarë dhe si shtetet shqiptar, për aq kontributa kemi dhënë në Shqipëri. Dhe për aq kontributa ne japim, se ne vazhdojmë të japim kontributë për Shqipërinë. Ne nuk jemi, çka, njeriu nuk mund të jetë kurrë qenë i izoluar. Pavarësisht se ku shkon, pavarësisht se në një moment caktuar mund të shkojë të punojë diku, mund të shkojë të studiojë diku. Sepse nuk funksionon kështu. Pra, njeriu gjithmonë do të jetë i socializuar. I socializuar në vendin ku jeton ose ku aderon në momentin, por gjithmonë socializuar dhe me vendin e origjinës. Dhe për sa kohë ekzistojnë këto lloj marrëdhënies komplekse, pra me vendin e origjinës, me Shqipërinë në këtë rast, me vendin ku ne sot punojmë dhe studiojmë si Gjermania, atëherë nuk ka argument mendoj unë që mund ta hedh poshtë dhe të thotë që shiko, të na privolet vendi nga e drejta kushtetuese për të votuar. Vetëm thjesht nga fakti se ne nuk ndodhemi për një mjë një arsye, nuk ndodhemi në vendin tonë. Arsye pse unë e përmend të nuk është fakti se se është një entitet që mund të jetë një parti, mund të jetë jo, se ne kemi në nivel i dorë. Unë me këto nuk kam problem shumë se këta e kuptoj, unë shumë si është për të kuptuar, ok, të kërë e krijuar një lojë sistemi, do me thënë që e këtë lirë, dhe këna rrjetën të në gjithë në dorë e kontrolonë, normalisht emigrantët janë kërë pa kontrolonë, teoritisht, por edhe, ose li themi virtualisht pa kontrolonë shumë nga një qeveri e tilë, pas e ka një jetën të dislokuar në cifrat e x-it apo y-it, ka prinsi ka kontrolonë atje. Ajo që farë në kuptoj unë, është që një bashkëshatari im që punon të po Shqipëri, asë nuk ka lidhe, me asë një lojë partije, ose pak në teoritisht nuk ka lidhe, e thotë që jo, nuk duhet dhe të. Tani, unë, që jo, unë parë për si për ti kuptojë. Ti në dhëti marë për si për ti kuptosh, sepse pa tjetër që përsa ko ka tema kaq komplekse, si kudo, në gjitha fushat e jetës. Ka njerëz që është rikthehemi sërish tek ajo pjesa e pikushtimeve që thash, janë perceptime të ndryshme. Dhe bën mirë që funksionojnë, që janë, se të thotë që shikohet në mënyrë diverse i një fenomen, kjo mua nuk më shqetëson, se do të thotë që ka mendime të ndryshme. Mua më shqetëson vullneti, në këtë rast mungesa e vullnetit të atyre që janë në pushtet për ta parë situatën ashtu sikurse është për të parë. Pa të që shëllë këtë zëra në grupe të ndryshme interesi, ato të cilë do flasin pro, kunder. Ashtu si kurse mund të ketë edhe migrant në Gjermania, për në vëndet të ndryshme, të cilë thonë që duhet mua të votoj për Shqiprin, për qeverisë. Shkuar, që zdo të dojnë, të dojnë njëri të votosh. Pa në po them, janë zëra të cilët të gjë më da bin hapur, mund të thonë që ne duam të gjë. Por në pësërish nuk është që dëshirë, këtë e shikoj pasens duke e trajtuar se çështë dëshire. Kjo është një drejtë kushtetuese që ti duhet ta kesh në fakt tjetër. Është sikur se e kanë edhe shoqëritë të tjera. Nëse ne duam ta adhurojmë pranë shoqëritë të tjera, model europian, nëse pastaj nuk kemi aspirat të tjera në rregull, po u mendoj se do të shkojmë drejt kafut të parë. Në krahasim me shoqëritë të tjera dhe sa që përmendëm përpara drejt vullnetit për të pasur ose dëshirës për të parë situatë ashtu si është. Në të bashkimin evropian që ne dëshirojmë kaq shumë të bëjmë pjesë. A ndodh ndonjëherë në një mënyrë kaq të qartë me skandale të ndryshme të qarqë bashkiake në Komision e Drejtore Bashkiake në Shqipëri, korrupsionet të kapura kaq në flagrant të numër në njëra pas tjetrës, nuk do të i parë detaje, ku të gjithë janë në hetim dhe asnjëri nuk e heq dorë. Thjesht për të vetmi fakt nëse është hapur, edhe nëse e ka gabim, edhe nëse nuk është real. A është kjo? Jo, nuk është kjo paradigma se si veprohet, pa dyshim që. Pra
Prandaj thash që është një problem i cili duhet kapur nga mënyra se si ti i qaset. Dhe në Bashkimin Evropian, shoqëritë të cilat kanë dekada, kanë shekuj demokraci, padyshim që demokracia perëndimore nuk mund të them që është një demokraci që le të themi ka qenë model që për fillimi dhe vazhdon të jetë model e pandryshuar. Ka kaluar sfida dhe ne sot shohim se si dhe vetë demokracia gjermane sot është në sulmin e shumë rreziqeve të jashtme, po dhe të brendshme, siç është edhe rritja e ekstremit të djathtë, që është një problematikë jo vetëm në Gjermani, po ashtu sikur se e pamë edhe nga rezultatet e zgjedhjeve edhe në Francë. E me lejon të bisedojmë për diçka të vogël lidhje me Gjermaninë. Unë kam 10 vite. Po. Në asnjë ditë të 10 viteve unë kam dëgjuar asnjëherë rritjen e ekstremit të madh. Asnjë. Nuk ekziston. Kur shumica e personave që kanë jetuar sidomos që janë të mëdhaj, pas Berlin, Frankfurt, Hamburg, edhe shumë këto brand bote të tjera. Ta ne dim që rritja e ekstremit të madh është minimumi po aq e rrezikshëm se ekstremit të djathtë. Shikoj. Spektri i kahjeve politike apo drejtimeve politike është shumë i gjerë. Pra, le të themi që nuk ka kufi të caktuar ku fillon një parti, ku mbaron një parti. Ashtu sikur se ka ekstrem të djathtë, që është padyshim shumë i rrezikshëm, narrativa, diskurse të cilat sot përhapen në shpejtësi edhe për shkak të rrjeteve sociale, edhe për shkak të formave të inovatore të komunikimit, një prej të cilave edhe TikToku, sepse çfarë bën ekstremi djas, çfarë bën ke parti, provokon përmes mesazheve pa. Shumë të shkurtra, shumë sipërfaqësore, pa përmbajtje, por që janë provokuese. Janë ato të cilat zgjojnë interesin e popullsisë, të shoqërisë, apo qoftë edhe të target grupeve të caktuar, sepse ata kanë target grupe të caktuara. Ashtu si kurse është ekstremi djas, padyshim që edhe ekstremi majt është po aq i rrezikshëm. Por duhet që se cili tjetë vigilent mjaftueshëm për të kuptuar se ku gjenden të karakteristika, qoftë të ekstremit të majt, apo qoftë edhe të ekstremit të djathtë, të cilat parti identifikohen, dhe për fundon të mos i votuar, që jo, se cili ka bindet e veta, ka njerës cilët votojnë për të djathtën si ide, ka njerës cilët votojnë për të majtën si ide, Mi që da të pakin atë të cilët e kuptojnë, le të themi, se ku qëndron njëri, ku qëndron tjetri, apo se sa e rrezikshme mund të jetë rikthimi i zërave të ekstremit të djathtë në Gjermani, duke qenë se Gjermania vjen nga një background. Unë e shoh nga një vështrim tjetër, do të thënë, edhe nuk bie shumë dakord edhe nga mënyra e analizimit as nga SPD, as nga CDU-ja, as nga unë mendoj se në sytë e mija përbojnë një të nga bim që Amerika bërë në Trumpë, ku i janë bërë gjithë, që nuk ka publicitet, prezentoj Facebook-u me metin që publicitet negativ nuk ka, a vetëm publicitet. Në i duke i rënë me shkop dhe gjithë kohës të më thënë, e nëzefat, e bënë në atë të mënyrë dhe më thënë që në shokë në mënyrë dhe ajo, rreth asaj që akullon diçka. Që gjithka e tjemi po ndodhë është fakti që në 10 vitet e fundit, do më thëmë, partit e nga e kondështuar, ka nështuar në universitet e vëllarë. Do më thëmë për të, sidomos që në Covid dhe kriza e Ukrajinës, do më thëmë, zori në pa, shumë probleme që ishin që nuk ishin vizible deri nga të momente dhe pasaj në zori. Tani, në një moment kur shpresa më e madhe që shkurtu një pasit i përshuar që vëto të djatë në pritale edhe vëto të matë në pritale por shumë i të nuk kupton në momentin që kjo individ që ti ke besuar lekra një shtjetën sepse a i vendosë se si do shpëndarë zë gjëllogje në vëtë dështon dhe për kohën më të gjatë refuzon të shofi në sy të më të dështimin të tjilë dhe sidomos të vitin e fundit mua më duhet shumë paradoksi kjo që se shumë diskurse publike me të gjitha partitë e mëdhaja më duke pak si në Shqipëri. Po të i vëzhre, dhe më duhet dilte Lulzim Bashka paraj 5 vite, 6 vite të është
Ai është i keq, ai ka bërë këtë, ai ka bërë atë, ai ka bërë këtë, ai ka bërë këtë. Gjëma një kartor të respondes të Berlin, dhe me thonë është, jo po se ata nga kalon këtë, ai s'ka bërë këtë shumë. Shumë të ngjashme. Edhe në mënyrë të frikshme shumë të ngjashme që nuk duhet të ishte shumë të ngjashme. Për të drejtë, një qasje perfekte, e të themi kështu ndaj politikës, do të ishte që secili, pra çdo parti të fokusohej tek programi i tyre dhe tek zgjidhja e problemeve, ose tek zgjidhja ose tek alternativa që ata ofrojnë ndaj problemeve. Megjithatë në praktikë nuk funksionon kështu, sepse në politikë për të mbushur mendjen elektoratit që të votojë, duhet të bësh një lloj dallimi, një lloj kontrasti. Si e bën këtë dallim në parti politike? Duke krahasuar veten gjithmonë me oponentin. Sepse nga pikpamja, edhe në filozofi, vlera e të ndryshmes, pra, dy gjëra janë të ndryshme, na pikërisht në atë lloj tipari që i ndan të dyja. Ato mund të jenë shumë të njëjta, që totalisht të njëjta, vetëm mjafton të kenë një vlerë sa do të vogël të ndryshme, dhe ato i bën totalisht etiketet të ndryshme. Dhe prandaj po them që vlera e njërës parti del vetëm nga përqasja me tjetrin, si kategori flas këtu. Unë merë me doktoratur me konceptin e tjetrin, the other, dhe diskursis, si perceptohet tjetri, si metë të madhe, pra si kategori filozofike, si kategori politike, pra i cilë të qëndron për balë. Dhe për mendimin tim dhe për mua kjo është një gabim, sepse edhe CDU-ja, edhe SPD-ja janë nuk kanë qenë mjaftueshëm për disa probleme, duke ja lënë vendin AfD-s për të folur dhe për ta përqendruar, por jo për të folur në mënyrë përmbajtësore, jo për të sjellë argumenta. Por AfD-ja thjesht i ka marrë si problematika dhe i ka arsyer dhe themi, sipas versioneve të tyre shumë sipërfaqësor, shumë të cunguar e shumë radikal. Unë bëj më faj ujku mëse ujku si të cilet se ujku. Unë bëj më faj bariu, kujdesen për... Dhe kjo është ideja dhe tek të duja dhe mi që theksi kryesor është të flasim për problemet të cilat shqetësojnë Gjermanin dhe t'i kushtojnë vëmendje atyre problemeve të cilat janë urgjente dhe që duhet të merë në papirë, si që është edhe pjesa e migracionit, të paliqëshëm, si që është pjesa edhe islamizmit, radikal. Në Hamburg, para një muaj, u mbajt një protest e frikshme. Kërkonin vendosjen e kalifatit. E pak. Atëherë, pa tjetër që, shiko, këto janë problematika të cilat duhet të trajtohen me shumë kujdes nga partit politike. Se që të zëmën atë që përbën më faqet në prins, atë që përbën sistemi themelor të vlerave demokratike të sistemi të rëtë shtetit Gjerman. Pa tjetër, por një partisit të uja, që Mahamad jash nuk e urekthyre të shqia më shumash, por e humbi identitet, në sutemi, mund t'jene zdoj që e ka buar, për këshurë, unë në këshurë shumë në sutemi. Ambientalizmi ose pseudo-ambientalizmi, sepse këto që bëjmë ta për mua në kualifikohet në asinë, thonë shkëfë në në qëri, nuk ka të befarë, në të në këpesh pjarë që shto, loj, do me të njësie, matëse, logike, e shkencore, do me të në përsh projekt ligje, se që i kanë kaluar në parlamentet të vjetë e fundit. Por, që se një parë që si e gjelëbër ta, do me të në të përpëtohet të gjë me si të gjelëbër, të përpëtohet të gjë me të madhe, gabimi më i madh që ka bërë studia dhe SPD-ja, pa tjetër, është që e morën, dhe këta. E morën në sytë e mi, gjithmonë, me pretendimin se në qofë se ne jam marim të flamur të nuk do kënë mundësi të ecën për para, dhe që loj që i dollim keq. I dollim keq që unë e konsideroj si komunizm i qelë, unë, më dhe fakt, gjelbër. Po, është një komunizmi i gjelbër dhe është një sëmundje e dyta më e frikshme pas radikalit të djatë. Po edhe radikalit të majtë në Gjermani, ja? Unë me përsi të gjelbërit janë më të rezikshme nësa radikalit të majtë për të vetëmi në fakt sepse të gjelbërit nuk kanë ideale.
Mi që të pak e shani ideal, ose të gjelbrit janë thjesht, të më thëmë, jashtë zakonishëm. Po, duhet kishë për asyshe dhe me, po kontekstin se si u formua si lëbizje, dhe se si erdhe në relativisht vonë në hyrë në parlament, programin e tyre, mi që në të tregoj dhe fakti i sjebjeve, rizvëdhëve të sjebjeve të parlamentit e Europian, që patën një, le themi, një dështim drastik. Shtë që, për mua kjo shqetësuese, sepse, shiko, pra populli me votën e vetë arrin që ta bëjë diferencë në shumë instrument. Nuk diskutohet, po duke u rikthyer te problemet si rritja e radikalit radikalizmit të djathtë edhe radikalizmi islam, që në fakt si ideologji vetë prapë vetë të djathtë, nuk thjesht është një grupim i tjetër personash, na aty futet prapë. Kemi pastaj grynet, në gjithë për komunizme i gjelbër që po flasë. Kemi qështin e migracionit të palishëm. Qështin e migracionit të palishëm, por edhe të liqëm që këthet i palishëm në momentin që vjen këtu. Edhe kemi një problem që nuk, që unë që e përmanat parën, po që e përmanat vrapani, sepse i përket këtyre pesë që unë shofë për titu më thënë, që është radikalizmi i majtë. Tani, dy problemet më madhore përveç tyre dhe tjerë, dhe më të që janë shumë të bukra për media, si e protesta islame në Hamburg dhe tjerë, janë gëgja shokë, janë të thjeshta për të treguar me gjithë të tonë që kjo është problem për që qarë është shumë e vështirë, ma më për të perceptuar, që qëfar të gjithë bëjtë të majhë të për. Ka stilë, në jetojnë në një moment që një punëtor kase në repe, me zitë dhe muaj, dhe kjo është fakt. Dhe ka ardhur, për shkak se, politika edhe pse me një majorancë të madhe të djalë qendrore, domethënë janë bërë në mënyrë të tillë, domethënë vetë të zhvishë shtom pleçë të dalin fikse në muajin e centrit të fundit, domethënë dhe normalisht ne dimë gjithë se nëse ti nuk ke resurse të kohë që cin shpirtërore, atëherë as nuk do të luftosh, as nuk do formohesh politikisht, as nuk do dalësh të analizosh të gjitha krahat, por normalisht do presësh. Afëdon të thoj që të ligët apo do presa të që për disa të nga mbush e të shë jepë nga duhet të kjo pari. Për mëllime të janë të dyja, njësoj janë probleme që kanë një të në rej. Shumë e vërtet kjo është, dhe bjeda të gjitha akord në ty, nuk kam që vërshtoj. Pa të shimë të janë problemet, si të vërbëjë? Pa të shimë që nuk janë nuk janë mund deputete, në të themi, jo, më thënë këna ishë një shpirtërore, si e me ndonë ti, dhe më thënë si individ, dhe më thënë që ku, ose, nuk më thënë të fëtëm i detaj, më citohë të një paragrafe, si eshte, ku mund të drejtojë të fokusi, dhe më thënë sepse një dim që që manjerë është të që i do së dojë, manjerë është lokomotivë që i shumë për shumë të tjerë për të qarë, po më thënë, klasë për që manjerë ka si në të një të nko për shumë shtetet e për të tarë në bashkimit e Europian, që se, më thënë në këtë mënyrë, si si individ personal, me bindje dhe të më politike, por edhe me në temi dëshira që nuk e, ku me ndonë se duhet të fokusohet? Gjeja, ose... Prioritetet e një qeverisë, do të përgjë. Prioritetet. Po ka shumë prioritetet, dhe këto, dhe një pa nga programi, nga kakja ideologike e partive politike, unë ndoj që duhet të jetë në mënyrë të pra duhet të kushtojt e një të abëmendje, si problemeve brenda vendit, pra politikës së brendshme, ashtu si kurse duhet të trajtohen me të njëjtin vëmendje dhe problemet internacionale. Sepse shumica e problemeve që shkaktohen pastaj, sepse është efekti domino. Pra shumica e problemeve që shkaktohen në politikën e brendshme, vijnë si pasojë e gjërave të cilat nuk funksionojnë në sferën ndërkombëtare, në sferën geopolitike, siç është edhe siç është pandemia, siç pra me pamë se si kishte mënyra diverse të shumë llojshme të mënyrës se si u menaxhua pandemia, nga shtete të ndryshme, edhe pse i përkisnin të njëjtis dhe të njëjtit le të themi bashkësi të Europës, mënyrat ishin totalisht dhe krejtësisht të ndryshme. Siç është tani lufta, siç është lufta tjetër, pra ka shumë çështje në sferën gjeopolitike. Padyshim që këto pastaj bën edhe orientime dhe riorientime të interesave ekonomike brenda vendit. Siç ishte dhe pjesa e ndërprerjes së gazit rus për gjetur pastaj dhe burimet e tjera afër Rusisë.
Që nga përbana logike, unë kam përmandur dhe nuk do të përsëritet nëse nuk duhet të bëhet asgjë. Po ka qenë duke nisur nga German Engineering, po dhe koka shkence, kur hapë këto nuk isha në denim të a ishte standard. Të gjithë si që unë të shtelën nga me. Të raportet. Raportet që kështë nëzirë, grupi i mëj me njërë shkencarën, që marrë që kjo gjallë në funksionon dhe ti, që me dhe këshiltari, këshiltari vetë nuk e kështë informuar. Kështu u tha, po këshiltari vetë nuk... Kjo është faktisi. Zërat në cëdu, për shembo, për plasi kjo skandali i gjegur, ishën qëfar më ndohë, në timin që, oke, kjo është një gjë që duhe i parë në mënyrë, ashtu sikur se ne, për nga anë e cëduus, menduam që në fillim që jo, ishte gabim që më rëjnë, në pasë më të duha me prova që në fakt ishte gabim. Por, është ajo që ti thua që, okej, ka problematika. Kuda, nuk mund të them që sistemi shkon perfekt. As ku nuk mund të shkoj sistemi perfekt. Dhe ishte mërzitshme që të do shkojnë të vjetër e vëjtë. Por, kjo është e një është si për të treguar dhe të tjerë, që shiko, qëfar ka bërë mikë e që vërdirë, pëse nuk duhet të vimë, ose cina duhet të ato parti, që nëse, ose pas një viti, në zilet e tjerëve, të qeverisim ato si që të të ti lokomotive ekonomike e dashkëmë të rrëta. Që vërë, unë në mi djafë të kjo nuk është sekret për asë njerë nga ta që në dhjetë. Kufjet apo edhe nga e ka. Ideja është se, këthejmë pak një problematik, për shumë që skallën të dojë ashtë jetë mira që është pisa e dushtën të cikës. Mua më të më fare, se nuk më kujtoj edhe me fix fare, për është një nga ta që të në momentin e parë që të gjithë në pushtet, pushtet si edhe rishet pushtet. Atëherë, që ta sërëj të shëshkje, nuk kanë do një vendim të tjilë që kur të vinë në pushtet, ne do të heqë, nuk flasim për vendim. Po, që të vëllëmeni? Ka një qëndrim, le të themi, kështu, me ajë sa unë kam lexuar, edhe me ajë sa unë kam dëgjuar, që në fakt, të duja është e mendimit, brenda logjikës së tyre, pra brenda logjikës së partisë, edhe të idesë filozofike të djathtës të themi, që në fakt, kjo gjë nuk zgjidh problemet, por në fakt i shton problemet. Dhe do të sferoj tani, si. Qeveria, pra ambel koalicion, që është, thot, ajo që uvej gjëvendu, i temi o kaluar ligji me një prej arsyeve ishte që ne të se ma më vinë fjallë e gjerëma një shtani, që ne t'i bëjmë balë problemi të reduktimit të fuqisë punëtore që ne kemi në Gjermani. Ky është e një prej argumenteve. Pra, për t'i bërë balë këti problemi, ose për t'a reduktuar këtë problem, ne po ofrojmë të si alternativ. Pra nga 8 vite, për bëjmë 5 vite. Se kjo është në vetë. Dhe 3 vite pastaj për ata të cilët janë shtetas ekzemplar në kuptimin e një integrimi perfekt. Që mund të përpët. Se duhet nga në tjetër me ndonë që në fakt, kjo gjë nuk e zgji të pjesën e shkurtimit të fuqisë punëtore. Pse nuk e zgji? Sepse që ti të kesh punëtor sot të kualifikuar dhe të integruar, integrimi vërtet kërkon kohë. Nuk është një integrim që unë sot po t'jap dokumentin, po t'jap pasaportën, pas 3 viteve ose 5 viteve dhe ti je integruar. Nuk e garanton dikush këtë. Pra, duke analizuar problemin nga pjesa, nga perspektiva e qytetarit ose e atij që vjen emigrant dhe kërkon shtetësinë gjermane, në fakt kjo nuk e zgjidh problemin e integrimit. Pra, integrimi vërtet kërkon si proces, është një proces i cili kërkon kohë që të realizohet. Dhe të dojnë me ndonë, në vend që ne ta ofrojmë këtë si një zgjidhje të shpejt dhe të pamenduar, duhet nga anë tjetër të ofrojmë emigrantëve, apo atyre të cilët kërkojnë të integrohen, mundësi të vërteta integrimi. Qoftë në aspektin gjuhësor, qoftë në aspektin dhe kulturë regjik, apo dhe natët të tregut të punës. Pra, fakti që ti sot je pjesë të tregut të punës, nuk të bën ty qytetar të integruar të rësisht në shoqërinë gjermane. Kjo është logjike apo jo? Po. Pra kjo është e parë. Pra është një argument që CDU-ja
Pra, e rëzon poshtë qeverisë sot. Sepse ata mendojnë që përmes kësaj do zgjidhin këtë pjesën e mungesës së fuqisë mendore, ndërkohë që ato jo, sepse nuk e zgjidh kjo gjë. E dyta është procesi që integrimi kërkon, siç e thashë edhe mirë, kërkon një kohë shumë shumë të gjatë. Dhe nuk është mënyra që ti mundet, unë po flas gjithmonë nga ato se çfarë thotë të duja, po flas se dakord jam unë apo sa dakord nuk jam unë. Po flas me qëndrimin e tyre. Pra, integrimi vërtet nuk bëhet përmes dhënies së pasaportës pas 5 viteve, sepse është thjesht një dokument, mund të cilë falësor totalisht, por bëhet përmes pra si të gjejmë, zëduhe është e angazhuar, si të gjejmë mënyrën që ne të integrojmë vërtet emigrantët. Dhe ata vërtet pas taj ku ta marrin pasaportën të jenë qytetarë të integruar në shoqërinë tamë. Unë më shumë duhet të përmbash fakti të mbajtjes së dyshësive se sa për shpejtimi. Po, pastaj shkalojmë nga aty, kalojmë nga aty. Patjetër që janë të shqetësuar, duke parë edhe këto problematikat dhe problemet e mëdha dhe sfidat e mëdha që shoqëria gjermane është duke u përballur, siç është ekstremizmi i gjatë, siç është radikalizmi, e pra islamizmi radikal më radhë më radhë, janë të shqetësuar për sigurinë e vendit. Pra të duke e mbajtur në shtetësinë, nuk po flasim për ne si imigrantë, po flas për një imigrant. Duke mbajtur dy në shtetësi, do të thotë që ti je të drejtën atij të votojë në vendin e vet origjinës, ku ne dimë shumë mirë që jo të gjitha vendet e botës janë demokraci. Ku ai mund të nxjerrë një autokrat në vendin e vet, vjen Gjermani indikuar për të zgjedhur një të qendrës së tjerë, për shembull, për të zgjedhur, më fal, për të zgjedhur një radikal të tjerë, për të zgjedhur një radikal të majtë, sepse e ka mësuar shumë mirë qasjen ndaj autokratit në vendin e vet origjinës. Dhe për të ruajtur le të themi vlerat e demokracisë së shtetit gjerman, të duja mundon që kjo gjë, mbajtja e dy në shqetësive, mund të sjellë probleme përsa i përket sigurisë dhe cilësisë së demokracisë nëse pas nëse për shtetin e tyre. Flasim për persona të cilët kërkojnë ta dëmtojnë gjithmonë shtetin gjerman. Nuk po flas për të gjithë personat, po flasim për pra ata janë argumentet e tyre këto, nuk janë argumentet e mia. Pra duke i dhënë të drejtën ti në zetën e votës, do të thotë që ati i ke një personi potencial, flasin për gjithmonë persona potencial, për të zjedhë u autokrat në vend e tyre të origjinës, i ke mundësinë për ta bërë këtë gjë e në Gjermani, dhe vendimisht për ta dëmtuar demokracinë gjermane. Flasin për një rast, flasin për mua. Flasin për mua, flasin për një pak e shumë në mënyrë filozofike të. Në kam i ku 18 vjeqë, shpje. Në kam arru në Berlin, fillova që nga të shqisot, në bush për një mund e pak për 28 që bje në detorin e rakë më bëjë 10 vite në Gjermani. Që janë shqiptarë, në mësu tojë, nuk ka për të vanë asë një në mëshë. A jam Gjerman, asë një herë nuk kam përqim Gjerman, dhe kjo prapë nuk diskutohet. Pak në shumë që shumë funë, sepse nuk jam në një hibi kështu që të temi jam qytetari botë, nuk jam qytetari botë, nuk jam shqiptarë, që të në Gjermani. Pse dua unë në shqetësin Gjermane, duke e mbajnë dhe shqiptarës, për vetë mi fa, sepse kushtu që ka qenë, të më thanë, nuk ka qenë një të aferë, për në të njëtë dokumentit. Edhe është ishtë një beqë, që një të gjithë diploma e shkollës, të më thanë, në shumë subjekte të ndryshme, të më thanë, është ishtë një letër, për gatekeeping, që thjesht tjetë mundësin të vesh atje, por pas të ke vajtër nuk është nuk e që do. Nëse ti e kërë integrimin, nuk farë atë që të të duja, ti nuk ka që duhet ajo gjë. Në rregull, por qoftë unë kam kryer kjo është gjë pak shpirtërore domethënë, sepse unë dua u bë 10 vite, dua të bëj. Është se në Gjermani, por jo domosdoshmërisht të bëhet shqiptar. Po, e kuptoj. Sepse unë e shef e shoh akoma veten time të zhveshur nga atë, domethënë në mënyrë të tillë. Patjetër. Që domethënë ta rrezoj komplet. Tani, një shans në Gjermani, një person si Leoni, nuk i as nuk do i votoj për Dirama 2.0 në Berlin në kohë të tihun. Asë nuk do i bëj protest, asë një sepcion. Vetëmi që është për shëport në tim e shqiptarë të mbaj në mënyrë simbolikë. Se në fund, në tim, mesë për zetë kërë dhëtonë dhe bënd një të zjetër, se në që se i mikësant dy e të zjetë kohët, pasaj i hapër të me vetë gjithë e zikë. Po pra,
Mi gjitha të ti po e thua nga perspektiva jote, dhe unë e them nga perspektiva ime si një qytetare shumë mirë integruar këtu, shumë dinjitoze, duke bërë gjitha detyrimet e mia si qytetar këtu në Gjermani. Mi gjitha të nga Britania e një partia ose nga Britania e një le të themi e një politikani duhet marrë parasysh të gjitha le të themi rreziqet e mundshme, nga mund të vinë rreziqet, siç mund të ketë një rrezikime të cilët sillen konform ligjeve të një shteti, në këtë rast të shtetit gjerman, mund të ketë edhe plot njerëz të tjerë të cilët mund ta vendosin shumë mirë në pikë pyetje, nga koha në kohë, në mënyrën e funksionimit, motorin e funksionimit të shtetit gjerman, siç të përmendë shumë mirë protestën cmeruese në synonim për të prezantuar kalifatin në Gjermani. Dhe për të mos u bindur, ose le të themi për të mos pasur si busull referimi sjelljeje kushtetutën gjermane, po për të pasur atë të kalifatit. Dhe për ta mbrojtur të gjithë këtë gjë, pra sistemin demokratik, patjetër që një parti politike duhet të marrë parasysh, një parti politike i duhet ta marrë këtë gjë në parasysh. Megjithatë, ne flasim vetëm në parim, sepse të kjo gjë nuk është vendosur e para, e dyta, për të zhvërë si ligj, të doja më të vje vetëm, pas një vitin pushtet, se doja të formoj koalicion, sepse kështu funksionon sistemi politik këtu në Gjermani, që pra, le të themi, janë partitë që formojnë koalicion, janë qeveritë që përbëhen nga koalicion e partitësh. Se doja do formoj koalicion me një parti tjetër. Partitë tjera kanë votuar pro ligjit, kështu që i duhet një lloj shumice le të themi për ta zhbërë ligjin. Prandaj janë gjëra të pyetje ende, nuk mund të themi që shiko tani se duhet të ta zhbërë ligjin, si do bëjmë ne tani që do zhbërë. Me lëndë se është mirë të zhbërë ligjin. Po, duke folur nga pikpamja ime personale, jo, nuk është. Jo, nuk kam arsye nga pikpamja ideologjike siç po diskutoj. Pa si gron që dha këto. Duhet të ketë raste Osman. Pra duhet të ketë për përjashtime. Duhet të ketë përjashtime sepse duhet të trajtohet në DVD si individ ose si e kam shprehur këtë gjë që duhet të ketë përjashtime. Prandaj, siç është edhe ligji sot, pra në rast të integrimi shumë të suksesshëm që mund ta marrësh në shtetin e pasqyrimit. Pra siç ka raste kur jashtë morën në fund far aspekti mund të ketë edhe duhet të ketë përjashtime e momentit. Mendoj që duhet të ketë përjashtime në çdo lloj gjëje, domethënë se për faktin që dalin nuk të dëgjojnë se ishin 3000 apo 4000 radikale, do të flasim për kalifat, nuk më zeron mua eksperiencën time me shumë persona që unë kam bashkëpunuar që i përkasin fesë islame, që janë qytetarë më të mirë gjerman. Tash po nuk po flas për islam, shikoj do për ndryshimin. E di. Islamistën dhe radikale. Flasim për çarqe radikale. Unë respektoj në qëne qarqe, të flasim për gjyra radikale. Nuk e më në dyshim, po... Më duke e mirë për ta përmanë, do më thëtë, se du të bëjmë një qikë në para prijë, gjithë du të bëjmë nga fëtoja, se fëtoja të sa më bajtë ndjerë dhe ajë të vërë. Dhe unë prapë të shpegoja, do më thëtë që... Më ka përdu pandora. Ne jemi vetë. Ti përpuron në Bundestag, unë atje në kanë tjerë vërjanë, se në cilin punë dhe vetë, po... Kena asë të tjera, pas taj e këmë rëzishtë shumë. Kudo, mund të ketë njërës shumë të mirë, mund të ketë njërës në pak të mirë. E rëzishtë me është që kur funksionon struktura, edhe e cili është më pak i mirë, ose e cili mund të ketë një tendencë për ta, për të mosu bindur të ligjë, do të bindë. Kanalizohet, po. Do bindë, sepse është shembulli që jeve. është shembulli mes njëri tjetërit që ti të bën ta të ndihësh atë gjë. Edhe po them që këto janë gjëra shumë delikate për të diskutuar, megjithatë lexova në media që filluja do zhbëj ligjin. Këto janë gjëra, domethënë ka frika disa persona, janë gjëra të cilat hidhen si shashka në erë, por atë që nuk është. Nuk është ajo, sipas se sa propaganda është majtë, nuk është. Do të jemi me këtë lloj kurthi, sepse këto janë gjëra që aty diskutojmë projekt ligje shumë herë më shumë. Dhe në fund fare vendoset, ashtu si kurse votohet. Pra ndaj demokracia në Gjermani funksionon, sepse ka shumë vendime, jashtëzakonisht shumë vendime, por ama ka një shumicë, cila respektohet shumica. Si që kemi dhe rastin e referendumit në Angli, në Britaninë e Madhe, për të nëzirë Britaninë nga Bashkimi Europian. Edhe pse, me një, le themi,
me një majoritet shumë të vogël fitoi për ta pra që Anglia të ikte nga Bashkimi Evropian, pra pse papi u respektua vendimin. Edhe pse ishte një majorancë shumë e vogël, pra fitoi me një përqindje shumë të vogël, ata cilët kërkuan daljen nga Bashkimi Evropian, sërish u çua vullneti i votuesve deri në fund. Dhe u respektua vendimi i referendumit. Dhe sot kemi atë rezultat që kemi. Këta një pyetje pra shumë e zakonshme që doj që si përfundim të. Në që se doj i vje gjithë në të qka e që është kritike në Shqipëri, ku doj e vje? Sa? Në që se ti doj ishte diktator si Ulë Qezari dhe ke mandat në gjithë shumë, bësh vetëm një gjë dhe vetëm një gjë. Jo, orë për të thosha që të isha diktator, në të thosha të isha një kryeministrë në kohë demokracie. Sepse në kohë demokracie, sepse në kohë demokracie ti ke shumë alternativë me cilat mund të merresh, dhe atë që vendos prioritet do të thotë që vërtet është prioritet mes shumë alternativa. Ndërsa në kohë diktature vetëm një alternativë do të thotë që ti më të mos jete më mirënjohës, por një alternativë, është mungesa e mendimit edhe pluralizmi politik. Mendoj që arsimi do të ishte një temë ku duaj në hyrë me rënë. Pse dhe si? Po pse, sepse mendoj që gjitha halkat e tjera të funksionimit të një shoqërie, të gjitha profesioneve të tjera, fillojnë prej arsimit. Fillojnë prej kopshtit, fillojnë prej shkollës. Nëse ti ke tekste shkollore të cilat sot mund të jemi shumë herë të reduktuara nga ato të cilat ne kemi mësuar kur kemi qenë në shkollë, apo mund të kesh mësues të cilët ndoshta për fat keq nuk arrin dot të jenë në nivelin e duhur, mund të kesh nxënës të pa interesuar, mund të ketë nota të marra pa merit, mund të ketë rënë niveli notës, pra cilësia e mësimdhënies, gjitha këto, mund të ketë njerëz të cilët futen në punë në mënyra më të ndryshme. Të gjitha këto janë, le të themi, janë shenjë e një sëmundjeje tërësore të gjithë sistemit arsimor. Dhe duke e reformuar të gjithë këtë lloj strukture, ti para për të cilë shembullin se si i funksionon, dhe e dyta, le të themi, krijon njerëz të sinqertë, atë që për ta mbyllur me atë që thash në fillim. Të sinqertë në raport me tjetrin, por edhe në raport me veten. Ka se çfarë di unë sot, çfarë dua të mësoj nga shkolla, sepse dua ta arrij këtu dhe mënyra vetëm për të arritur aty është vetëm përmes dijes. Nuk është përmes rrugëve tjera, më të shkurtra, por që fatkeqësisht janë prezente. Dhe prandaj mendoj që arsimi është shtylla themelore edhe shëndetësia, pa dyshim. Pa dyshim, por arsimi për mua, le të themi, është shtylla kryesore e funksionimit të një shteti. Edhe për vetë arsimin e shembullit që krijon tek fëmia, tek nxënësi, që nesër ai do jetë qytetari i asaj shoqërie, duke ushtruar aktivitetin e vet profesional në fushën e tjera, që s'mund të lidhje me arsimin, por ama aty ka marr themelin e vet të formimit karakterial. Edhe një shtesë të vogël të dojë në qofse e ke. Përveç këtyre që rrë këtë më të persona si unë ti, apo një x personal laboratori këtë më të që në rrugë të pasra, pa e në qafë një rrugë, ka rritur sa të pak sukses. Sa janë në një punë të mirë, disa tjera milionerë, të më ka rrugë të parë. A mund të bëjnë ta diçka dhe nëse po, çfarë mund të bëjnë individ të tillë për bashkëmoshatarët ose edhe pak më të rinj të tyre që e kanë humbur fillin që mund të kenë dalë pak nga rrugë që janë ato mënyra të tjera që kanë fatkeqësisht ekzistojnë. Po duke filluar në shembull nga iniciativa të vogla, duke u marrë me aktivitete të ndryshme, duke shpërndar mesazhe, podcasti për shembull, duke krijuar bashkëpunime me njëri tjetrin, formate të përbashkëta, projekte që mund të kenë të bëjnë me mjedisin, që mund të kenë një ndikim sa të vogël në atë lagjen e tyre, në atë shkollën e tyre, por ama që tregon një lloj sensi
sensibilizues dhe qytetari. Çfarë do të jesh qytetari në shteti? Po thotë vetëm të përmbushësh ato interesat që ke, le të themi shkosh në punë, shkosh në shkollë, shkosh në shtëpi më radh. Ti je qytetari në shteti dhe ti je vërtet i angazhuar, do thosh të shkosh për te kësaj. Të kesh edhe një aspirat shoqërore, edhe në formën e një iniciative civile. Të kontribuosh me të voglën tënde, sepse vetëm kështu mëson një model të caktuar që ne e shohim këtu në Gjermani se sa e rëndësishme është angazhimi vullnetar. Pra në çdo strukturë të caktuar, ama fakti që të rinjt këtu që në moshë të vogël angazhohen për të bërë për të kryer detyrat të vetë, po, ndërkohë që në Shqipëri kemi këtë pak të pjesën që thosë e bën prindrit për mua ose jemi pak unë mendoj që në Shqipëri jemi jo kaq të pavarur sa mund të jenë fëmijët këtu në Gjermani këtu. Ka një lloj ideje sikur janë mësohen me këtë pavarësi që të vegjël dhe fakti që do të thotë që ti mësohesh me pavarësi do të thotë që to figure it out yourself. Që ka të shpërbetën të ndë e se qëfar kërkom të arish. Përse ne në si shqiptarë, në duke dhe në fillim fare të shpëdicme, për që në sërë markete, kur fëmijët qanën, që mërë nuk i në të një rronë, kështë një, a i s'ka. Po, në duke i shumë. Në duke i shumë që e që më ndurë edhe të në që shqiptarë, sepse ajo është konsekvent. Nëse i dhe të bëjë njërë, dhe herë të lodhë të dikur, dhe i barën lodhë të dikur, të me thënë dhe është këtë formimi që jam shumë, kjo është përgjithësim, të më është përgjithësim, se jam i pinëm që ka nuanca si në shdo tjetër të me thënë, por të kam marrë edhe prandaj unë kam implementuar, kam si flamë të arë tingë, dhe që vetë që të që njësë ka përgjithësia personale. Individual, edhe mërë se si e rritor, ka të bëshumë një disi familjar, ka të bëshumë një disi shkollor, sepse është aspekti kryesor formësues i karakterit. Atë që ti nisë në familje, ka të thonë shkolla, atë që ti nisë në familje, mund edhe ta zhbëjë shkolla. Totalisht. Po. Prandaj unë them që arsimi ka të bëjë shumë. Por që është kjo pjesa gjithmonë e vullnetar e angazhimit në aspekte të ndryshme të shoqërisë. Të përmbajtë është sa do e vogël dhe sa do pa shpresë që nuk duhet situata. Dhe në Shqipëri bëhen gjëra të mrekullueshme në aspektin mund të ketë projekte shumë të mira, të cilat mund të ketë leximë librash që mund të edhe në Instagram që bëhen nga individë caktuar, bëhen leximë në radhë. Që ti kupton që shiko, ka një sens artistik, ka një sens letrar diku aty. Letërsia është shumë e rëndësishme. Unë pak së duar letërsi. Unë nga fara, se kjo ishte pyetja e parë në fakt që më erdhi në mendje, po nuk e di se u kaluam. Se më fal, se po zgjatem pak. Si ka mundësi që një as i shkollës mesme... As të ma përgjitë gjithë të përgjitë. Së të ishte të përgjitë më përgjitë në gjithë. Përgjitë që me ndoj që do më shëqërojë dhe në punë të jetës, kjo dojë përgjitë. Si ka mundë, nuk të kuptojë do të më. Se ka kuptuar asë kush, këto ka që kam ditur, më kam një orë shumë mirë e kam kuptuar. Se gjithë e me ndonin se do shkoja për mjekësi, do bëja namin, do... Pa... Për që të mund është dheja e që përnda e them, vare, e thash dhe fillim duke, që mos e përstërris, qëfar të përmbush ty? Si, pra duhet ta kesh të lojë dialogu me vetën të ndë, për të kuptuar se ku i ke pikat e forta, dhe ku mund t'jesht një profesionist shumë i mirë. Dhe jo t'jesht për të bërë një zgjedhje, sepse kështu të orienton të regu i punës, për shembull, ama kërkon një guxim të jashtëzakonshëm për të bërë një zgjedhje siç përra. Prandaj unë po ta kërkoj një zgjidhje. Çfarë do të thotë? Ti jashtë zakonshëm për të bërë një të tillë në momentin kur tregu i punës mund të flas tjetër. E kupton? Interesant. Nëse dikush ka thënë më ngjerë pa bukë kur e bëu. Po, shiko, duke ditur reformimin tim edhe fakti me dëshirave të mia dhe të pasioneve që kisha për te, thjesht mbaroja një shkollë. Unë përgjithsisht në shkollë kam shkuar duke qenë prej klasës parë, kam shkuar rrethish për të marrë një notë. Do të thënë kam pasur edhe sfidë me veten time. Të kërkoja shumë, edhe kur në merja ditën, por nuk thosha jo. Pak më shumë e stitur, pak më shumë e stitur. Do të thënë kam pasur nuk kam qenë e kënaqur asnjëherë. Kërkoja gjithmonë perfeksion. Kjo është një gjë shumë e keqe për individin sepse të zhvatron. Megjithatë kam pasur këtë gjë dhe nuk kam shkuar në shkollë për notë. Dhe e dija shumë mirë që dhe arsimin tim të lartë, pra gjysmën e dërsim, nuk do ndale ja ku, pra do ta përdorja për diçka tjetër. Do ta vendosja në funksion të një aspirante të lirë shumë kisha për botën e diplomacisë dhe për botën e politikës. Shiko, letërsia është arti i fjalës. Ne e dimë gjithë këtë.
Se diplomacia nga ana tjetër është art. Është art i gjetjes së fjalëve të duhura në kontekstin e duhur për të arritur qëllimin e caktuar. Pra në thimi që dhe vota politikës është, unë kështu e konsideroj, si një art e caktuar. Jo, është konsens. Për të gjetur balancën e duhur me asaj që thuhet, që duhet të thuhet dhe asaj që nuk më të thuhet. Sepse të heqë t'ja flet. Që që gjua që mirë, bën e gjera që donë, unë e për mëna të episode të kaluar, të nuk e disi kisha një rend të vogël, në rrëndë time, dhe më thonë, dhe për shpreja e që kino më idealit e mija, dhe dëshirat e mija, dhe u fokusova në gjithë kohës të pjesë, dhe dhe të bësh gjera të mija që i beson, në më të mirë të mundshme, për kohën më të gjatë mundshme, pa e që rëdorë, dhe një person tjetër, një individ, nuk kemi një një gjapu. Ka edhe shumë të tjerë që mendojnë në të njëjtën mënyrë. Bëni gjëra të bukura, bëni gjëra që doni, që janë të bukura, që janë të mira, mos bëni. Dhe mos u dorëzo. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe bëni like, subscribe, comment, donacione në çdo podcast deri në tjetër bashkë me papshim atje e zakonisht shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe për ftesën, për kënaqësi që u njohëm dhe kaloj kohë shumë shpejt. Ishte një mirë. Shikimi me Matilden episodin tjetër pasi të këtë në kushim. Po. Premtim publike për politikanët, e ke parasysh do ta lëmë vitet të shkurtër për politikanët. Jo, kjo është pasi të bën deputet. Unë kam vrapon deputet. Unë kam. Okej, do të shtojmë lobin të bëjë sa më përpara të deputetëve, sepse na disa më përpara tek kushim. Shumë faleminderit. Të shkojmë. Ciao. Ullodhe? Jo. Bravo. Ure, shumë sukses, shumë like. E si shkoj? Si du do t'i? Ja, së parëm. Me ta se do bëjë në ndërhyrje t'i ti. Ndërhyrje? Unë në maksimalisht të rëngjit si. E, po si duke shumë, ka më shumë se duke shumë? Ja, shumë bukur, vetëm se në qo se do... Si shkoj? Në shpesh pozicionë, ndërhyrje. Nuk e nëse në dalë si të duke dhe të... Ndërhyrje duke dhe mirë. Buqim në bu, CH, CHI, bu, CHI. Ne, po.